Do të kaloj linjen tani në Tiranë. Atje kemi një këngëtare që po na pret, është Rosela Gjylbegu. Rosela, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. E kënaqësi shumë e madhe që të kemi në këtë pjesë, siç e shi ambitort në fund të këtij emisioni me Roselën, zhvillojmë një bisedë. Fillimisht kuptojmë se si është Rosela, familja juaj në këtë kohë pandemie. Faleminderit, për momentin deri tani jemi gjithë mirë, shpresoj dhe uroj që të vazhdojmë kështu, duke u ruajtur në maksimum. Është një situatë e pazakontë, po me sa duket, duhet të nënshtrohemi apo të bashkëjetojmë me virusin tani më, kështu që na ka ndryshuar jeta të gjithëve. Shpresoj ta kalojmë sa më shpejt këtë moment. Urojmë që po në rrafshin personal, Rosela, si e përjetove në aspektin emocional, psiqik, pandeminë, sidomos atë kohën kur ishim si ju në Shqipëri dhe ne në Kosovë të izoluar, në vetë izolim? Me thënë të drejtën, ato tre javët e para ndoshta kaloi edhe kishim nevojë dhe të pushonim, sepse deri diku nga data 6 mars kisha një intensitet pune dhe mbase ishte i nevojshëm ky pushimi. Unë rastisi që dhe një vlla të vinte nga Italia dhe mbeti këtu një 4 muaj, kështu që e kaluam të gjithë familja bashkë, duke luajtur, duke u kujdesur për njëri tjetrin, për lule, duke lexuar, dhe se di, si kuriku, pastaj kur në zyri muaj i tjetër, ishte pak më e vështirë, sepse e vetmja që dilja nga shpia isha vetëm unë për të bërë ca pazare këtu afër, dhe e kemi ndjekur me rigorozitet, dhe me thënë, gjithë regullat. Më pas në maj filluam të dinim rregullisht në punë dhe nuk e menduam që situata do përkeqësoj nga qeshori. Tani përsëri dalim në punë, por sigurisht jemi shumë më vigjilent, shumë më të kujdesshëm, të paktën unë. Përpiqem në maksimum të mbaj, domethënë, distancë, mos kem shumë kontakte edhe pse puna na lidh me shumë njerëz. Rosela, Jul Deda para dy ditësh tha me gjasë, tha edhe unë e kam kalu, tha koronavirusin. Tha nuk kam frikë se sigurisht edhe unë e kam kalu për shkak të përhapjes që po i ndodhë, përhapjes së shpejtash më, si në Kosovë dhe në Shqipëri. Ti ke frikë se mund të infektohesh, apo dhe ti e bindur se ndoshta edhe e ke kalu? Me thënë të drejtën, Albion, unë nuk kalova gripë, si që kaluan pjesa më e madhe në periudhën e shkurtit janarit. Ruesha shumë, të gjithë kolegët e mi ishim goxha, të smundë, është edhe nga fëmijët, familjarët e ndryshëm dhe ju përsrit dhe për të dytën herë. Unë nuk kalova asë një virozë në këtë periudhë. Jam ruajtur si asë një herë, sepse mami im është në një moshë të caktuar dhe kam atë më merak se vetën time. Nëse kemi kaluar pas simptoma, është diçka që unë nuk e di, deri tani nuk kam ndier ndonjë shqetësim apo ndonjë merak, edhe pse fatkeqësisht kur dëgjonim nga larg na dukej si e pamundur ose sikur s'do na prekte, por kur pastaj filluam të dëgjonim nga miqt, nga të afërm që ishin prekur, pastaj ajo frika ishte akoma më e madhe. Unë lutem që edhe nëse duhet të kalojmë, sepse si pasaj që po kuptojmë, ndoshta duhet të kalojmë të gjithë, uroj të kalojmë sa më letë, por zdo doja që njerëzit ulnin vigjilencën edhe kujdesin, apo edhe këto distancat, duhet jemi të përgjegjshëm, kjo është një moment goxha kritik për të gjithë, jam e bindur që nuk ndodhë vetëm e një grup njerëzish, po me të gjithë ne nga kesa psikologjike, emocionale, këtyre ditëve është një niveli të papërshkrueshëm, sepse tani jetojmë në një tjetër realitet dhe nuk menduam që do zgjaste kaq shumë, dhe nuk e dim edhe se deri ku do shkoj.
Shpeshherë dëgjoj edhe miqë të afërm që janë edhe demoralizuar, janë edhe të shqetsuar dhe mundohem të jap kurajo, ashtu si që edhe unë kam ullje ngritje emocionale pa tjetër, sepse nuk bëjmë dot një plan, sepse kemi frikë ku ulltojmë, ku shkojmë, këtë takojmë, jemi gjithë kohës ma të angthin që po mos ndoshta nuk isha e vëmëndshme ose nuk u tregova kujdesshme. Unë uroj të ta kalojmë sa më lehtë, edhe duhet të jetojmë me këtë, duhet të përshtatemi tani këtyre kushteve të reja. Ka persona nga rrethi familjar, ose edhe nga shoqënia, nga kolegët, e tu të prekur me COVID-19 nga rastet që do të kanë bërë publike? Nga kolegët që janë bërë publike ka, sepse ato i kanë bërë prezente në rrjetet e tyre sociale, me thënë të drejtën, ndihesh pak keq sepse nuk je as personi që ofron ndihmë, as nuk di si ti gjendesh, vetëm jemi munduar ndoshta me mesazhe duke inkurajuar, duke i dhënë sa më shumë forcë, sepse ky virus nuk, siç përjetohet i njëri, nuk përjetohet e dikush tjetër. Nga shoqëria ime e ngushtë, po, ka pasur, edhe tek ata e kam ndier edhe më shumë atë ankthin, merakun, për fat Zotit janë mirë, e kaluan pa komplikacione. Pa. Nuk i kam parë, tashmë u bë një muaj e ca. Është bërë tani goxha e sikleçme dhe kjo pjesa që po ndahemi dhe stakohemi dot. Unë kam zgjedhur një mënyrë timen bashkë me miqtë e mi që edhe kur takohemi diku në ambientet hapura, siç mund të jenë shkallët e Universitetit Tiranës apo Pallatit Kulturës, edhe rrim në distancë, marrim diçka për të pirë ose nga liçeni. Unë po bëj shumë sport të periudhë, e kam gjetur një lloj paqe aty nga liçeni, që çdo mbasdite e kaloj duke ecur ose duke vrapuar, duke lexuar nga pak, duke informuar nga rrjetet sociale, duke parë fotot e pushimeve të kaluara dhe duke shpresuar që do bëjmë një ditë pushim edhe këtë vit. Rosela, në fakt, pikërisht këtu është qëllimi, në gjitha këto që the, ne po mundohemi të shfrytëzojmë figurat e dashura të ekranit, që të përcjellim mesazhe vetëdijësuese, sensibilizimi, që njerëzit të mbrohen nga COVID-19 dhe ka mënyra se si të mbrohemi. Sigurisht e rekomandon edhe mbajtjen e maskës, apo? Po, absolutisht, unë e mbaj maskën që në momentin që dal nga shtëpia. Edhe nuk është as pak e lehtë, më ka krijuar edhe probleme me lëkurën, po tani nuk kemi çfarë bëjmë, para shëndetit do të përshtatemi me këtë situatën. Absolutisht maskën, gjithmonë kam një likuid të vogël në çantë, dizinfektant duarsh, më njëherë sa shkoj në zyrë laj duart, sa herë që lëviz, prek diçka apo ndryshoj ambient ku jam, gjatë gjithë kohës më njëherë shkoj laj duart. Kujdesem shumë për këtë pjesë. Ka raste që edhe në zyrë, që unë jam në një zyrë ku jam vetëm, për nëse më vjen dikush mbaj maskën. Dhe me thënë, janë ca situata që nuk mendoja kur që do ndodheshim, por ja që s'kemi gjëndorë, nga kjo kuptuam që s'bëjmë do të plane dhe s'bëjmë do të... Nuk e kemi zgjedhur vetë, po duhet të përshtatemi dhe ta kalojmë me kurajo, sepse nuk kam mënyrë tjetër. Do ta kalojmë dhe do ja dalim, as bëhet fjalë. Rosela, shumë faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Dëshirojmë një ditë të mbarë sot. Albion, kisha një kërkesë, mund të marr pjesë tek kuici? Në qoftë se e detektive e zonja, pa dyshim. Më pëlqen shumë kjo pjesa. Jam goxha natyrë kurioze, zbuloj gjëra. Hulumtuese. Shumë hulumtuese. Faleminderit shumë. Unë ju përshëndes edhe përshëndes gjithë ato që po na ndjekin, ju uroj shëndet edhe ta kaloni sa më lehtë e sa më shpejt këtë situatë. Mos harroni, kujdesuni për veten dhe për familjarët tuaj. Përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Prishtina, ishte Rosela Gjulbegu.